الناس في الاعتقاد في الأسباب انقسموا إلى ثلاثة أقسام، صحيح وشرك أكبر وشرك أصغر. Njerëzit ka shi shka që janë darë në tri kategori. Kategoria parë ata që ja kanë qëlluar, e dyta është që kanë bërë shirkë madhë, e treta që kanë bërë shirkë dukë. As-sahih huwa an ya'taqid wa yaj'al ma ja'al Allah subhanahu wa ta'ala sabab sabab. Allah subhanahu wa ta'ala ja'al lana asbab hissiyya kad-dawa wa shar'iyya kar-ruqya shar'iyya. Insan ladayhi alam fi batnihi fa akhadha shay'an min al-a'shab aw shay'an min ad-dawa wa sharib. Hadha sabab mahsus. أو قرأ على بطن الفاتحة هذا سبب شرعي رقية شرعية وهذا الفعل صحيح. كاتيجوريا فور أشت ن أشت يا ليوارا فرادة ساكتة سايبر كات ماريس شكاتة أشت جت ماريم شكاتة جا يوشت برت توار دبي أتيرة سيتش أشت راستي مات جا إمر بارنات جا تشرون قد دنيا سموي كأشت ليوار كتو فرا ماريس شكاتة materiale për shërimin është e lejuar, po ashtu edhe shkaqet jo materiale, siç është rasti me atë që i bën rukje vetës, vendos dorën në një vend caktuar dhe i lexon vetës fjalët e Allahut ose tjetër kush i lexon, kjo është e lejuar. Pra kjo është shkaku lloj i parë shkaqe, shkaqet e lejuara. Athani an ya'taqid wa yaj'al ma lam yaj'al Allah subhanahu wa ta'ala sabab sababa. Yani mathalan ba'd an-nas yad'a ashya 'ala bayti. Na'am. Shkatëria dytë është që ti marë si shkaqe ato gjëra që Allah nuk e ka leju që të jenë si shkaqe. Naam, jadha ala bejti me thëla rrasë të thaur, aënë të dhiab. Si që është rasti me ata që vendosin në për shtëpit e tyre kokën e dashit apo kokën e dhëmbët e ujkot për të silër fatëm. Ala lë bejt, au ala sejarë, au ala lë auladë. Qoftë kënë në shtëpi, qoftë në vetur, apo edhe fëmija ti të vendosë gjërat kësajt natyre. Ja dha, me thërën, surat Asad, au hut, samak. Vendosë fatat luanit, apo të peshkot, apo gjërat në gjajshme. Au na'l qadima. Na'l qadima, hitha, qadim. Apo të vendosë, do thëtë, këpucë të vjetura, gjërat... Au ba'dhe lëkhirëq lëkadima. Apo edhe peshqirat të vjetër. أو هذا حافر الفرس اللي يوضع في رجل الفرس الحديد. أبو إذا باتكيت كوايبة فندوسن فندت سكوا. أو كف. أبو شو بلاك. أو أشياء تأخذ من البحر. أبو جرات نزيرن بري ديتت. أو بعض الأعضاء من الحيوانات الميتة. أبو إذا ديس أرجانت كاجنت بديكنا. أو يكتب بعض الكتابات على البيوت على الأولاد على السيارات. Apo që të vendosë disa shkrime qoftë në bi fëmi, apo në bi vetur, apo në bi shtëpi. Lima dhe të dha hadhin ashja? Përse, pyetja është rrotë, përse i veprën të gjitha këtu gjëra? Kalli anëha, gjaalëha Allah subhanu ta'ala, asbabe li dhefën e hëtta, la të atë l'ajlë li bejti, li sejarati, li auladi. Ata do të përgjihën dhe thunë, nga se këtu janë shkaqe që të mos me kapë mësyshja, së mos me kapë fatkesia në mua, në familën tem, në shtëpin të. Në kull anë të bi hadha, اعتقدت وجعلت ما لم يجعل الله سبحانه وتعالى سبب سبب هذا شرك اصغر. تم كد فريم اك برشكا ديسكا الله نو كا برشكا نو كا ليتسو براك نرن شيركو نوغل. النبي صلى الله عليه وسلم كان لديه دار ولديه دواب ولديه اولاد لم يضع عليه الصلاه والسلام شيئا من هذا. ايش هم لين متى ميرا كيمي بروفيت صلى الله عليه وسلم اي كا باسو شتبي كا باسو فامي كا باسو جرات كساي ناتور اذا نو كا فندوسر اس نيرن بريكتورا جراوي në për shtëpinë e tij apo në gjërat. Alladhi yahfadh huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai cili ka mundësi që të ruaj ty nga të sherrën, nga fatkeqësit është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Walau qal hadhihi al-ashya hiya allati tadfa' al-jinn wa ash-shayatin hadha ra's al-thawr wa hadha an-na'l wa hadha itarat al-sayarat wa hadha al-kaf hiya allati tadfa' bi dhatiha wa bi yadiha jalb al-manafi' dafa' al-madar hadha huwa ash-shirk al-akbar min sal'afi as-salam. Më keqe se kjo është që ai person i cili vendos këto gjëra që ti a largojnë fatkeqësi qoftë koka e dashë apo gjërat kësaj natyre, nëse me këtë ka bindje që ato kanë fuqi në vete dhe ato nuk janë vetëm shkak, mirë po ato kanë fuqi vetë vetiu që ti largojnë këto fatkeqësi apo ti sjellin dëmet, atyre kjo nuk është shirk i vogël, mirë po kjo eskalon në shirkun e madh. Naam, idha la yumkin an nara hadhihi al-ashya wa la bud an nuhadhir man yadhaha. Andaj ne nuk duhet që ti vendosim këto gjëra, por patjetër duhet ti paralajmërojmë ata që i bëjnë këto veprime. Jannabani Allahu iyyakum ash-shirk wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad wa ala sahbihi wa sallam. Elusum Allahun e madhruar që të na largojë neve dhe juve prej shirkut.
الله عدن مسميري وصلى الله وسلم على النبي.